Daniel dhe Fotini bëjnë dasmën jashtë Big Brother në tremujorin e martesës. Daniel dhe Fotini e nisën historinë e tyre të dashurisë në shtëpinë e Big Brother, aty ku u martuan para mirat teleshikuesve. Pas daljes, çifti vërtetoi se dashuria e tyre ishte e vërtet dhe ende vazhdon të jetë edhe jashtë. Madje mbrëmë ata kishin dhe tremujorin e martesës. Me këtë rast, çifti kanë organizuar një dark me familjarët, meqense ata mungonin në dasmën e tyre në Big Brother. Fotini ka publikuar disa video në Instagram, teksa në njërën prej tyre tregon edhe dhuratën e Danielit, një trëndafil të kuq. Ndërsa Danieli jep makinës, Fotini arrin të rëmbej një puthje para darkës speciale me familjarët organizuar në një tavolinë tamam si një dasmë.